pranoj kërkesën. Gjykata e pranoj kërkesën tonë, urdhëroi lirimin para kohe, domethënë mbi mbetësin dhe rreth 6 javë për bërë. Respekte për gjykatën, u tregua pa. Çfarë ndosë gjykata? Lirimi para kohe me kush po? Dhe sa kohë fiton? Mbas 6 muaj tjera. Jo, më 2 muaj i kishin mbetur. Dhe 6 javë. Edhe 6 javë. U lirua. Nuk u lirua sa. U lirua pra. E shikoni si një... Jo, nga bërdo po lirua kështu. E shikoni si një fitore të një betejë të vërtet gjyqësore këtë? Jo, e shikon që ai pronari që i ka çelcat e burgut e të kujtohet, va leje tash mbas zgjedhjeve që të dalin. Mirupafshim.